Avokat, përse kjo pyetje, hyri për para, hyri pas, çfarë dyshime është? Sepse unë shikoj në momentin që aty fillon e gjithë pjesa e sërë që ti mund të bëj organi e ti morë. Në fjera, aty mund të kontrolloj të gjithë situatën dhe të ndjeki makinën. Ndo shta makina mund të këtë hybrë, ndojnë kamion. Nuk arinë më të kuptoshti. A i duhet të, me fjera, prandaj, krefje e zonës, është perimetri i krefjes e zonës. Por në qofë se kjo qështje nuk është referuar në polici, policia se gjendot, s'ka shanë se të gjithot policia. Pra avokat, ju dyshoni se një nga viktimat, pra një nga të zhdukurit mund tjetë dhe autori i zhdukjes tjetër? Mund tjetë një pjesë skenar, mund tjetë një mardënje debish, mund tjetë një borç të vjetër, mund tjetë një borç të vjetër me kusurë, me njare të largët, por që, me fjerë, ha dyshime, por kjo do pa tjetër grupet i morë dhe jo nga policia vetëm. Policia mund të mbledi informacionë. Policia mund të mbledi detaje, policia mund të mbledi edhe të këqyri elementet të cilat po kamerat, por kjo do një grupet i morë në drejtimin e një prokurori. Pa tjetër, nëse qështja nuk është referuar në prokurori, dhe qështja nuk ka filluar me etim, harroni se policia mund të gjithë në një. Qartë.